Ndeshja javës së 7 a Bisnet Superiore Dinamo Vllaznia mbyllur me fitoren e bluve në sekondat e fundit të shtesës është analizuar në emisionin Emocionet e pasndeshjes, transmetuar mbrëmjen e së mërkurës në RTS Shkodra nga dy të ftuarit në panel, trajneri i futbollit Denis Miani dhe komentatori i futbollit Edmond Dibra. Bani një ndeshje të mirë, do të thosha që në pjesë parë, domethënë, e zgjidhi shumë mirë lojën. Tregoj pjekuri në mënyrën se si interpretoj, të pas parasysh se edhe ekipi Dinamos ka lojtarë shumë cilësor. Na fillu me lojën mirë edhe gjithçka shkoi mirë edhe në aspektin e realizimit të golit. Një Vllazni që ishte tërhekun pak mrapa duke rujt kundër sulmin, atë që shpeshherë e shfaq me dhe gjatë lojës dhe ishte shumë pozitiv, kurse nga ana tjetër edhe Dinamoja pati një epërsi në majtjen e topit territoriale, por ishte shumë e pa qartë në veprimet sulmuese. Janë disa gjëra nuk mundem e thamë tendencioze, se është ndur gjyqtarit e dinaj atë pse e bërë atë ndëshkim me kartonin e Kuq Vllaznisë, dhe aty u mërrun balancat. Por edhe lëvizja taktike e trajnerit Bërdarisht, po them për lojtarë që i futi e nxorri nga në fushën e lojës, po sikur u tërhoqëm shumë, kishte minuta shumë, u tërhoqëm qysh minutë 55 mrapa, në 30 metrën e fundit. Pjesë e këtij emisioni ishin edhe dy gazetarë të njohur sportiv të qytetit të Elbasanit, Fatmir Popja dhe Vladimir Mema, të cilët në një lidhje direkte me studion sportive në RTS Shkodra dhanë opinionin e tyre edhe rreth ndeshjes Dinamo Vllaznia.